بسم الله الرحمن الرحيم. Kultivimi i sinqeritetit për mesagjerimit. Sinqeriteti është adresa themelore esenciale e agjerimit. Kjo çështje nuk diskutohet. Njëra prej dhuratave më të mëdha, më kulminante, më pikante është sinqeriteti i ikhlasi. Ta bësh veprimin për hir të Allahut Azza wa Jall. Imam Ahmedi thot, në agjerim nuk hyn syfaqësia. Në veprimin agjerim nuk hyn dyfaqësia. Robi Allahut, besimtari i bindur, o agjeron për hir të Allahut Azza wa Jall ose nuk e kryn. Ai i cili nuk ka bindje, ai i cili nuk e ka kuptuar urdhën e Allahut Azza wa Jall, sepse në urdhën e Allahut që Allahu ka bërë detyrim agjerimin dhe përfundon ajeti ju që të bëheni të devotshëm, nuk e ka kuptu vërtet këtë adhurim dhe nuk e ka kuptu sinqeritetin. Agjerimi ofron mundësin që ta kultivosh dhe që të orientosh drejt sinqeritetit. Ne dëshirojmë gjennetin, e synojmë gjennetin, po, atëherë rruga për në gjennet është rruga e sinceritetit. Gjenneti, rruga, haprimi, lëvizje për në gjennetin e Allahut nuk ecet me këmbë, por me zemrat të sinqerta. Po, e dojmë gjennetin? Po, atëherë mos të harojmë se gjenneti dëshiron zemrat të sinqerta. Inna anzelna i lejke l'kitabe bil haqqi, fa'budillaha mukhlisen lahuddin, Allahu i lartësuar thot, ne e kemi zbrit Koranin me hak, me drejt, fa'budillaha, andaj, adhuroje Allahun mukhlisen lahuddin, vërtet, sinqerisht dhe drejt. Wad'uhu mukhlisine lahuddin, lutjuni Allahut Azze ve Gjell, lutje e juaj, ndaj Allahut, lutja ndaj ati të jetë e sinqert dhe të jetë e një mend. Sinqeriteti, adresa kryesore e agjerimit. Urdhro, mësoje, dije dhe kultivoje sinqeritetin në këtë muaj të bekuar, në përmjet këtij adhurimit, në përmjet agjerimit.